Me hek outfitin. Po, Kom qef Hygerta. me kon finale, po problem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A dhe për shka? Se s'ta den vlerën. Hey, Shuni said this is nice. Ajde se ma White villa. Hygerta, hajde moj. As me sy, ma mirë. A po uleni banorë dhe ndëgjoni me kujdes, është shumë e Mos rëndësishme. bë Benita, deklarata të forta, po. gjë ndëgjoj me kujdes. Hajde. Banor, kjo sfidë vjen nga White Villas Jezerc. Do me thonë janë të folë për sfidën e buxhetit. Nice. Banorët do të jetojnë në kushte stalle brenda shtëpisë së bashku me kafsh, duke testuar duke testuar disiplinën, bashkëpunimin dhe qëndrueshmërinë e tyre. Në oborin e shtëpisë janë vendosur dy dele, 5 knusa dhe 10 pula. Ju do të keni përgjegjësi të plotë për kujdesin ndaj tyre. Kjo është një detyrë kolektive që kërkon organizim, durim dhe bashkëpunim maksimal. Rregullat. Numër 1, mbikëqyrja. Kafshët nuk guxojnë të mbesin asnjë moment vetëm. Tre banorë duhet të qëndrojnë gjithmonë brenda në oborr me kafshët. 2. Ushqimi dhe uji. Banorët janë përgjegjës që kafshët e kenë ushqim dhe ujë në çdo moment. 3. Kujdesi i përgjithshëm. Banorët duhet të kontrollojnë vazhdimisht gjendjen e kafshëve dhe ambientin e tyre. Çdo problem duhet të zgjidhur menjëherë nga banorët që ndodhen në oborr. Bravo. 4. Sjellja ndaj kafshëve. Ndalohet çdo sjellje agresive, zhurmë Silon. apo stresim i kafshëve. Çdo shkelje konsiderohet shkelje kolektive. Kohëzgjatja, sfida është e pandërprerë, ditë dhe natë. Sfida përfundon vetëm me rënien e gongut. Lodhja, gjumi apo kushtet e motit nuk përbëjnë justifikim. Për ndryshim thanë Ludo Munajt larg deleve. Qështu? Veç pak, fitoria e sfides. Sfida fitohet kur ju arrini të nxirrni sa më shumë vezë nga pulat dhe qumsht nga delet. Po se nëse kështë se qumsht nga delet? Qysh me nxirr von nga pul, e merr pulën, vop, top, Jo, mër, ajo e ban, ajo vetë e ban vetë, ti keme Guys, shumë pop. hey, një sen që është shumë e rëndësi. Do me thonë, na që tu janë tesha që kena mi pas vesh gjatë gjithë kohës. Zezat janë për meshkuj, të bardhat janë për femra. Duksat, meshkujt i kanë veç tre, në momentin që vendosin tre banor me nejt në oborr, do të me nejt, do me thonë, komplet me duksa. Nëse Arditi nuk ka duks, do të me vesh duksin për me nejt në oborr. Do të me pas kujdes kur pina cigare për mos mi kall delet. Tre do të me konë gjithmonë, na do të me bashkëpunu në mënyrë kolektive. Okej, a mujna edhe me dalë jashtë kështu? Patjetër, patjetër, na mujna me dalë jashtë. Për ndryshe ushqimin e kena në lavanderi. Nuk e di, jam qëtu shumë... E, shumë e fort. Edhe kapelat, guys, edhe kapelat do të mi pas non-stop, kapelat. Do të me A bo në mënyrë mjekin kolektive. Pulat s'bo milion me dalë për aty. A mjekin? E shohim. Ama një kapuç? Apo i kanë gocat? Do të thënë e ndroj e vesh edhe unë me gocat. Po, do të më ndru. Ama një... oj, Rregull. Do me thonë kush rrin te kafsht, se kjo është mënyrë kolektive. White Villas. Kush rrin te kafsht, duhet mi konë non-stop i veshur me qëto. Unë e bëj ndrimin. A do më thonë njerëz do të më veshun, a? Jo, kur të vjen rada më ndruj veshi. O, zot çfarë. Ej, Lodrim, nuk duhet mi vesh tash, apo? Po, veshi. Qysh po veshi? Veshi ma vonë. Ma vonë ma i lam? Opa, blok. A di shka, unë e ti në grup, unë e ti rrina bashkë. Një herë ta pojnë tre. Po ka tre, po s'ka. Ha? Sa janë? Ajo është për pulat, edhe knusat. Ama ta shoh? Është gron. Gron, për pulat edhe për knusat. Po jo me të pru, me ushqim. Sa e ditë? Pulave? Kryt janë nisi. Vallaj këta ditë bile qatë ku me nejtë. Ma mirë me nej me kafshë. I thank you, vllaj, mas nuk isha që kurrë sot. Ne jo na kena flaj shumë. Edhe lëndrimi. Ne jo atë që më qu. A mi vesh tash ama sa dhe? Po që dënë ti veshin, masani për të ndrosh me dikan. Se të me rejnë të na me. Lutem, nëse do mundesh mos me marr pjesë, ti finalist. Jo, marrë gjithë, jo, du të me respektu qysh. Po, kjo më rrim finale tu manipulu. Njerëz, s'ka gjë më të mirë. Qysh më ti moni po Luka punu, marë vllavi jem, po se diti sa ka punu, jo every day. Edhe pi sotit hala. A din se... Të lutem kontrolloje mikrofonin. Fiton hala. Just, ola e Arditi. Sa për mu, gjysën i harron. A din se mu konë rast juj, shtashti, kur e di se one in a lifetime, kjo kur mos vjen shpirtin e kësha lona dhe dy javë. A beton, a, a beson për Zotit po të tham. Kjo është në cukur në jetën e përditshme, e ki 6 orë një galla, ose i jep all in, ose shkon e pa një foto, ose shkon në shtëpi. Po bajmë me qesh njerëz që bëhen fansat e tu mrena lojës. Kur mungojnë dy javë deri në finale. Se dhe realisht shumë veta këtu i ke akuzu që bëhen fansat dikuj që presin vetëm finalen, po edhe njerëz që i ke afër ti janë të e bërë. Po di që ty të konvenon, po. Nejse veç po të kallzoj drejt, unë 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 Benitën, Benitën pri fillimit, s'muj me thonë se s'ka pas atë vëlla. Ja. U kanë gjithmonë fair play me ta, me Benitën. Edhe Benita ç'ka po të tham? Benita dur mas me. Qofse ti e kupton pak zemër të njerit, Benita të ka nimu javën e kalum shumë. Ti qysh, ty përmend puthjen? Puthja serbe nuk Jo, është. ash Ludo, ash Ludo, ash. Po pa blok edhe ti jo, bëj bre, kina. vlla, Se me ta dash të mirën s'ta përmend dikush, besom. Po, po, o, po, po, unë, unë betona se ma keq dhe Leliona se të të nejtë shumë afër se ajo se pasa përmend puthme. Milione e kemi sqaruar, na kemi raport shoqëror, a kanë diçka që shumë e vështirë mu menaxhu. Po raport shoqënor, E, po, një sekond, unë ma shumë i, pël, i besoj pëlqimit e Leon se sa Benitës Ludo. Se Leona ka të pëlqim që në fillim. unë i besoj, Ajo i ka pas katër pëlqime. unë i... Realisht, do të me fol drejtën e Zotit. Ja, pëlqim ka pas për fillimit. Kush? Ty, Tonin, hajde ka thonë prej... prej Po Lëndrim, Prej çfarë natit. këpucë me vesh, vlla? Samba! A? Sa bukur, sa bukur po të rrinë. Grazie. A duke mi si ato që lyejnë me bardh? A janë jashta? Po se se jashtë, parte kafshët ne i kemi brenda në shtëpi, po. Uh, ua. Va! A duhet futemi brenda? Këta nuk janë normal. Ciao. Ciao. Come stai? Buongiorno. A duhet futemi brenda? Jo. Ardit, si ti, No, no. si ti pasa vesh. Yes. Ardit, si ti njoni vesh ti pasa. Pash zotin, por a ikin pula. O, zot që më Aju, shë ka ditë. iku pula, iku pula. Iku pula. Iku, iku. Mos, mos, e- mos e trep me. Pula, të lutem. Të lutem, futu. Sht. Ua, sa të bukur që janë. Ua, mami. Ua, sa e bukur e pula. O, raga, duhet futemi brenda. Po pse e zgjodhëm ne të vishemi me duks? Mbyllë derën. Dhe ma si fund... O, Biondo. Biondo, a duhet futemi... Ah! A duhet futemi ne këtu? Biondo, duhet futemi këtu? Ore, Benit, për qa i veshëm ne para duksat? Veç pak. Hej. Hej. A të futemi? Ja pru kaj pjatuj. A duhet futemi? Kofen. No. Për zotin kjo të vina mbrapa. Puli! La cacca c'è qua. U, këtu është një galina. Këtu është një A ka me të bllokuar? Këtu është një pul. Kush po doni një delet në mëngjes? Po, ka ngec një pul këtu. Ajde. A ty po vez? Po bën A ty bo vez? Po bën vez. O, gjene moj se kaj po vot. Qa ti bëjmë? Gjene moj është rak, gjene se rak lëq. Jo se rak lëq, po kaj po vot. Okej. Lejoj Benicë këtu vetë ja u kam bo venin, që dhe ajo tjetra aty. Ku bre ajo tjetra? A, tash ti s'ja u dim venin ku i bojmë vot. E bëri Prit. Ja, vot. qëto? A e ka boa? Ty këshyrja ma ka ba, jo prit. E ka bërë të ja gropa. Po shpirt. Hej, sfida e buxhetit fitohet. Jo, unë kam frikë. E, LD, hajde një mirë. Ajo, Prit. ku, ku kam frikë, ja, do hipim si për ne këtu ne. Lëndri, eja në dhomën e rrëfimeve. Më rrej punë me Futemi veti. vllai madh, o Bjona, Beba, duhet fut na o që si bila jeme. A mund të pim cigare? Qare Ja japim flatën. Ja që ndina mo. Edhe unë dua t'i jap bukë. Shkon, nuk nuk shkon amo. Tropo figa për pasërobe. E di si dukemi ne, ne, He? si ata, na. Kuku, si duke si gomista. Ha? Prit me pula. Prit pra, si duhet t'i jepet pula? A? Si duhet t'ja japim? Po jo, këtë do të mja qitë se këtë po hop kanë. Do të mja qitë qëtë. U, shishi, ma jep edhe mu pak. Hajde. Mirë dhanë uja, kanë pru kështu për ujë. A? A t'ja mushi këta me ujë? Po që ato janë? Edhe me ujë kjo? Po Ja, dhe? këto janë gjëra që ham ne. A t'ja mushi dy? Gron. Ha? Moshja dy. A i pin ujë qesmet po? Do ujë me gaz, sërja. Hajde. Qëtë, qëtë, ato nuk vinë, veç leja dhe ato. Ku ku delet janë traumatizu, zemër qa ki? amore. A? Energjia këto është e tillë, e hop një vetën për një moment. Të mas orë kush pjërë mi kry Benita. Se ju kështu që ta ju përdor në fund për diçka. Po ane, normal, amo vesh kafsh si përdori, këtë mi përdor, kafsh si përdori, qene, vera parë që prek një E unë a pull. guxoj me hiq që se kam duksen? Që gjeli, nuk e di edhe spiti rregullat se. Biba! Po, mo, po nuk është pëllom ajo, dëllqe, dëllqe ajo nuk është Qua pëllom. c'è la cacca. Që, që, Qua c'è la cacca, raga. Këtu. A duhet me ja pastru pastaj? Jo. dëllqe kjo pulë nuk është pëllom. Veç e lenke vetë e hanë. Që ta shket vinë se e shohin këto. Manipulusa, renta. Po dele, në mund ta prekim? Benit, do... Se mos na rrëzon, na rrëzon. Do të me najt non-stop mrena. Do me Që thonë nuk unë guxojna se me lëshu hapësiren që do të më ndru. Ushqimin auror mund është mja ulon një vend. Po dhe që ja kena qitë. Bravo. Po krejt mja qitë E ujin, Benit shko me roj. Shku me marrë të Është pas Venita. Hej, Hajde, më të keqen. e, te, Klodi, a ti mjelim delet. Hajde. Të alo E, s'kan me pi cigare ujë. nuk guxoj me hik këto. E pse s'tash me një herë me mlil, Po pse dele? që pis? O, Jo, largo. Sënit, bre. Ku m'ja vlan? Moj mos shkeli me i ves pule. Mos vërtet, mos vërtet me një qëshar gjoke që na pranoj. Është boj, është boj. është ngjyra, Benita. A, dele është, është zhët, s'është la, kur gjo s'ka. Ta marrë qëtë cigare. A, pije, të ndë. Jo, amë. Pa, këto të bëjnë vezën. Po ideje. U, lem një rahat, vlla. Po është dolqe mrena. Se s'dola për... Do të më ja prit vona. Po du me prek një dele. Vezën pulës. O pju duket me A më hajnë pula vishnjën tem. Se besoj. Jën kruksa, Më ka njek një herë veç. Benit nuk e ki, nuk e ki duksin Benit del. Ajde për se sen zvarë. U, Oj, qyqe. Benit, oj, No, Benit. rega, ju lutem mos bëni këto gjëra. Jo, më nuk është shkeli Londra tha hen. Biondo, Benita nuk e ka duksin. biondo. Po kush... Ama bre di kush Si të tremni. duks. E këta që kanë me hongër, veç që si hojnë, a? Hajde. Oj, su Anit, a më jep duksi tim, Rana? I ndrojna! Me ndrime! Ti që tash? Tani ne çfarë duhet bëjmë? Mi këshirë. Thjesht duhet i ruani. Po të Ej, lali se sikin. o të hongër. Jo, do që të dhe me ne? Jo, se mund Po t'i kjo ken. s'kit. Po si kur fluturoj knusi, pap, e ti kjane. Qa ndodh? Po Keni njona dhënë me shku me ushqim. nejt atje. Keni dhënë ushqim. Po, që ku i kena qitë? No, përke atje ka kështu kaka. Po dele, qa po bëjmë par hanë bar? Dele që ta që nisin me knu. Tlin, tlin, tlin. Umble lule ti habarëtin. Be, shi si shef. Ku ka me ta duksi? E, urdra. Jep klasë Benitës duksin se e upin sfide. Po pije kafe loj motra eme, jepja Benites. Jo, jo, që unë e mrena. Dolce, kujdes mikrofonin. Nuk u të me cigare këtë dëllqe. Landrim, kujdes mikrofonin. Po, prit pra. O, do, do, hajde bëre që to jarani jem. Dolce, kujdes E mikrofonin. fika pra. Hajde, po ecë veç këto. E Hajde, fika. hin. Hin, se u du të me dalë, se me cigare s'guxoj, se i kalli pula. Hajde, o, më falë. Hajde, ciao. A s'guxoj me dorë pulet, ha? E pe du po t'i bëj komplet, të ma pjen, please. Jo, futu për në xhep. Qa? O, kapuqin, bre! A këshin pritu ma për... Kapuqin. Ej, a, e, Londri, me dalë një pull, du të me shtepet prena? Please, ragazzi, Po. mos shtypim vezët. O nuk shtypim, mos ta Do më thotë ti me dalë jashtë bigut, apet me të shti mrena. Ha? Me dalë jashtë, Le, le, apet... këto konspiracione pa lidhje, ti me dalë Ej, jashtë a, bigut. a këshin pas këthy se biletën, a? Rimren, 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 soni tuti. A këshin pas... A këshin pas këthy se biletën, a? Hajde shpirt, se ti i don kafsht. Muni me najtë sa veta doni, veç ma pak se tre s'bën. Falë. Po... Ja, dhe qëta unë, unë e gaz kam u Në shën. Sa hije po të kanë. Po, po tepër. Po bes, po ty, se po shka si... Dy javë ju kanë këto të bardhat ma të bukurat. Po çfarë princeza? Biba. Ej, po mos rrini veç non stop ti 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 qit me hongër. Jo, jo. Tani herë hajnë, jo Po do me pesë po, po do me po kakin. Ha? Ik se po do me po kakin. Qa, këtë me ikë mëre, unë e kje e ban, oj Benit, më trajnë, oj Benita, jo s'po më isha. Kur unë Benita ndalë. Po do me po kakin. Aaaa, Pasha zotin. po e ban, më kja. Po që po tutët. Po lloj tutët as nuk janë inë, që me kom Me, këtë rrim që aty në kashtë, O, në duhet kuku. Unë e tutna. Unë dola pak. Thirrni ku to, ku të vynë. To që thirrni kur të vynë. Ani vesh. Mu ka afru pula. Na vini një muzik, na vini një muzik. Vëllo, do më, do më mu desh këtu, vëlloj Qa ti bëjmë, o vlla, hajde ulemi në tokë. Hajde ulemi qëtu. A ka qëtu na i pulë se për mysin. E pra, Hajde që qëtu. kjo ka ngordh. Po që la kaka. Kaka. Ba, ka marrë mallu. Hej, një pul, një pul është smooth. Lundër. Smut, më jo të pushu. Më i po ik, s'po tutët. Leje se s'tuten, se më tut Ani bre mos ma kthesh do fjalë vëlla, se po gjëna. Ku? Fal ma bot. Oj, Benito. A? Që te kërku? Auror? Se ku po sheh Po lopë. du me marrë në glës. Hej me me bo gjeli është pasqyret. ligër. Kësë Vllai ma s'kemi pirë kafe. A E, do na një mujna kafe me pula? dalë dhe me i këta që nas këna pi kafe, mirë e ki. A do një kafe pula? Kutu, kutu, kutu. Do të shke po të shkojmë këtu. Ajo do të Hajde, bëj bre, vezët dikur aty që dalë. po hap rrugën? S'po më rrihet. Kush Kloti? Italiani. Hajde Klot. Po këto humbasin. Problemi është që edhe natën kena miru, dini. Kena me flet. Po, një me. Ciao che carina che sei tu. Sei carina tu. Sì, sì, sì. A me piaci tu. Ta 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 ta. Ja, e keni pas që shtu na i Era sen? pak që pul- që prek një pul. Biba. O sa mirë hojnë delet. Qa po ban? Që si e pastron kjo? Po që më hongër na i sen. Unë e delet shumë i du për pulat në diçka. Unë qëre gjelat. Sa i pëlqen të dëgjoj zhurmën. Tik, tik, tik. Edhe pak e s'kemi Dola, këtu jo. vend ku t'ulemi, se këto do e bëjnë atë gjithandej. Tremni, tremni. Po kështu kanë morra këto? A kanë morra? Jo, me nguca pulat, ato. kanë. Me pas. He pra, vllai madh. Tamël, mja po kështu a? Më fal, pse s'kan kështu A gjokse kanë këto? morra këto? E po du vesh me provu që shdo të mja po deleve. Po pra, kanë. Tjetër i thojnë. A kanë pulat? Po Hej pra, që ajo po do me hongër s'po la me. Po Liza, Liza. po, scusa, Deni, a ka gjokse? Jo? Valla, ku ke e poshtë. Fin dhit pas kanë... A janë femër o mashkull? Femër, femër. Oz. Se më na futet do një në furrë, pa iri. Hej, këtu dy... A? Qa po bën? Aj, nisi. O zë sa mirë hajnë delet. Bebe! Lope që... Gjëndrim kanë dojë. Kanë dojë. O dala, jo së dal. Ju janë dojë, vëlla. Mrena, mrena më një hara. Hajde mrena në big. Hajde mrena. Hajde se këtu je mrena në big. Jeni mrena. Që i the? I thash jeni mrena. Kuku. Hajde një Mare, pra. mare, jo, jeni. Mangia. A ju ti? Mangia che buono. Ti ha këtë jo. Njerën pa të njek puna. O, Allah, më kam i si traum tash. Shumë i tut na gjelave. Që që kanë ato dhe qysh kështu. Të dhe pak ka me na myt era. Se kjo është veç fillimi. Po këqyri me bo vunë, vunë. A jo gjelat se bojnë. Ta shokuam i një, të njëri vetëm prunë. Sa ta di qa Kështë e di? Am son? Po s'ka gjokë se o burë. Qa di mjelësh? Ko, ko, e ko. O, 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 Qyqa, qyqa. Hajde, Me shka moje. do të dhunë. Kryt? Po. Qa di bësh? Na, ama këta, ama një, ama një kokë këta. o, du delja! Po do me dal delja. Ajuto. Hajde. Pa, pa, që e në të i mjelë. Hajde ta mani një kokë, një kokë. Jetu talla, mo, për zotin ai nuk ka gjokë se. Hajde më i kuj kap. O, po kjo i... Qa i prere? Qysh, u. Qa ka, ke skifo, qa i bëre? Po, o vllai madhe qysh me mjelë këta? Ajo është besa. O Lëndrim. O Lëndrim, ajo o besa më Qa duket. ishte ajo? Ti ku i kishti duart. A, jo, No, moj. dale, gan. Ama ju, Auror. Love. Hajde të lutem. Di poshtë këta. Pa, che sta scherzando? Qui ka Again. gjokse? apo më janë drut njerën, a? O vllai madh, po me në t'pja kapi thithkat më i s'ka hiç. Po s'ka pra se është beba i o burrë. O, Gjëndrim, po nashta nuk janë për Po mu s'ka pjasuj. Po pra, mos Po më janë për më mjelë, po. Po s'janë gati mu mjelë, bre. Mos e i dhamin, alo se. Si dhamë. Po s'janë gati mu mjelë, o Lëndrim. Biondo, qa i bëre? Jo, se shof do... O, Ma zysh. Për zotin do Mos e ta i dham, no, nuk i dal, alo, Mo, Londo, nuk i Lëndrim, dal, se mo, be, please, se Mani, gjuna. ma qajni të folë, cica jam këtu. Cica deles të përshtu i kanë. Ai tuta? Mos, mos, mos bo, kësane. Ku e ka? Që freka? Për zotin... Freka, aty poshtë, poshtë. Ore, dua ta shoh. Zbezoj unë. O, a më po si qërja cica? Ama hajtë ja shë, se ku s'ja kum bo. O, ca të një cika. Kapja Benit mjele? Vetëm unë të lutem, mos më lini ta bëj atë gjë. No, mos e i dham. No, rega, nuk Disa është ti si ka vjen ajo mundësi, për, jo. për me bo. Do E duhet do t'i ndështëra shkrysh jetu i ato. qita aty, a jetu ma qëtë mu, do ndër. Po, kjo pe Po gjumë. mos baj gore pa lidhje. Po nuk jam të boj gorë që? Po mos baj gore pa lidhje se qëra që jam të bo. Nalo? Qëra. A, një distancë është kjo. Apo, ane. Ma vesh pak? O, gjuna. E është në ku. Miro, hajde tjetra, se kjo s'pas ka, ajo tjetra në shtatë pas. Shpirti, ja, ma ja ka kap kryt si me konë. Luan. A muj... Ani, largo jo, jo lene se se ka as kjo një Po, hara. du të me kontrollu, moj se vllai madh ka thonë një mjel. O, kuku për mu. Jo, nuk duhet i mjelim, për zotin. Shpirt, vish, Zane, but, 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 Klodi.